2003 ishtë mund të konsiderot vitis shumë i sukseshëm për futbolin shqiptar, kjo që nuk do të thotë që ne nuk kemi pas asë një problematik, se nëse s'do kishim s'do ishim, nuk do kishte nevoj për ne, por mendoj që ka pas zhvillime pozitive nga gjitha këndvështrimet. Për mu sukseset më të mba janë konsolidimi asaj që quhet familja e futbolit, organizimi më i mirë i saj, cili fillon nga Juve, nga shoqata rajonale. Ne do jemi mirë nëse do kontribuojmë gjithë. Ne do jemi mirë nëse gjithë ju do jepni mendime çfarë është Federata e Futbollit, çfarë është shoqata rajonale e Durrësit, bashkimi i klubeve, bashkimi i akademive, bashkimi atyre që bëjnë realisht futboll, bashkimi atyre që merren me futbollin dhe që i dinë më mirë gjërat.